Allahu Celle oraya dha një mal. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem filloi me këtë mal, po them kushtimisht ta prezantonte. Filluan kurrë me refuzu. E dëbuan. E dëbuan. Kërkonin shokët e tij nga ai që ta lëste Allahun për ta zbu situatën. Nuk e bëri. Interesant. Allahu ja dërgoj melekun. Allahu Gjelle Gjelalu i tha. Po deshe, i mbës. Jo. Interesant kënë njërë. Përveç kësaj, aq shumë përpichej që njerëzve në mënyrë të mire dë butë tu aqarëcën të misionin, sa që aj që i kështë dërguar, Allahu i tha, te për është. Je duke munduar vetën shumë, nuk banë. Ti e një, ti e një dërguar, ti e një lemtar, e jo ti është të akumtash, dikush të të mirët pasaj me pranimin apo refuzimin e tyne. Wallahi, kush e mediton këtë, këtë gjendje, ato këto pak që i përmenda, e kupton se Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është dashur me të vërtetë shumë shumë të provokohet. Është dashur të sillet në situata të palakmueshme. Situata të vështira që ai të thotë e tash po bëjmë luftë. Nuk e ka pas as opsionin e parë, as dytë, as tretë, as katërt. Nëse po të ishte i tillë. Apo po para mendon Taif Allahu nderuar. Çfarë nënçmimi ja bënën? Shkojnë tajf me thirë njështë, asë gjësë ju bëri, i thirin finë zatë, s'ju pëlqenë, regull, nuk vimo. Ata për të nënqmuar, nuk e dëbuan burat, nga se nuk ishin bura, por vendosën fëmi në rrugë, që ta gurëzonin me gurë, e përgjakën pejgamberin s'a sëllëm. Në këtë cilët e përgjakur, të refuzuar, i dëbuar nga Mekja, kështë mbetur në mes të shpjetinët, nuk din të katë jam bante, kështë situatë e fështirë është Allah. Dhe nuk po i ofran ndihmë. As ushtria më e fuqishme në botë, as alianca më e organizuar në botë, as asgjë. Kur kush nga këta? Zoti i gjithësisë po ja dërgon melekun e kodrave. Meleku i autorizuar për kodra, që Allah ja kishte vendosur në dorë ti kodrat. E i tha, po deshe, kodrat e Mekës u agjuj mbi kokë. Marrin fund tak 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 kriminela. Nuk e bëri këtë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Nga se nuk kishte shpirt vrasës, kishte shpirt mëshirshëm. Kjo dallimi. Nuk e donte vrasën, nuk e donte. Tentonte din momentin e fundit që me mëshirë dhe butësi njerëzve të osëllte misionin Allahu xhallahu ala. Tentonte din momentin e fundit ta ruante të gjallë komunikimin mes njerëzve. Sot fatkeqësisht nisi musliman për gjërat më banale, rënojmë urët e komunikimit, s'lasëm e një tjetërën. Nuk debatojmë, nuk e ndëgjëm tjetërën. Apo? Pse? Po më tha kështu. Po a rënojt ura komunikimit për tërë këtë? E mos tem që t'kalojmë në fushën, ose në shtegun, Allah në të vrasi për punët e tjera. Përndaj, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, na duhet të kuptojmë natyrën e misionit ti. Në gjyrimin, që fa në gjyrimi kështë e misionit ti? Dhe këtë gjyrim ta prezantojmë. Dhe kështu të reflektojmë. Edhe pse pastaj normalisht do të mundojë njerëz ta njollosin prap figurën e tij siç mundon prap me vitet e tjera. Mirë, po ajo është që ne ta kuptojmë drejt. Ne vjen intereson vetja jon. Mu nuk më intereson çka thot dikush për mua një herë. Më intereson unë si jam tek Allahu xhalla xhelalu. E kur dikush thot për mua, pastaj diç. Më dhamb pse i dhash shkas atij me fjallët e mija dhe vepër të mija të më njëllos mua dhe islamin, për njësa pata mundësi të reflektin ndryshe. Kjo më dhamë.